Dy ditë më parë u bë publike se si kur e gjithë Shqipëria ishte përmbytur, kur mijëra familje rrezikonin shtëpitë e tyre, qindra mijëra qytetarë kishin mbetur pasim shtetje, kur mijëra familje tjera kalojnë dimrin e dytë në çadra, kriza ekonomike është thelluar, papunësia po rritet, ministrat Edi Ramës po darkonin në një nga restorantet më të shtrenjta të botës. $1,000 bifteku. $1,000 bifteku. Ndërkohë që njerëzit po shtyhen drejt krizës ekonomike më të thellë të këtyre 30 viteve. Ata nuk kanë turp. Edi Rama nuk ka turp. Po me sa duket para kanë. Dhe kanë shumë. Dhe po dje u publikua një raport i cili tregon se zyrtarisht qeveria Edi Ramas ka shumë fishuar pasurinë gjatë këtyre 7 viteve. Antarët e kabinetit të Edi Ramas zyrtarisht kanë trefishuar pasurinë e tyre gjatë viteve në qeverisje. Kjo është një qeveri që mendon vetëm për veten e saj. Mendon vetëm për paratë e saj, jo për paratë e qytetarëve. Nuk ju intereson qytetari, nuk e kanë listë qytetari. E kjo është arsye sepse shqiptarët edhe pas tërmetit, edhe gjatë pandemisë, edhe gjatë përmbytjes janë lënë në mëshirë të fatit, janë braktisur, ndërsa qeveritarët e tyre darkojnë me faturat kripura $1,000 bifteku.